Shtetet e Bashkuara të Amerikës vlerësojnë rolin e Shqipërisë në luftën kundër terrorizmit dhe për sigurinë në rajonin e Ballkanit. Deklarata është bërë nga sekretari amerikan i shtetit John Kerry pas një takimi që ka mbajtur me ministrin e jashtëm të Shqipërisë, Ditmir Bushati. Albania is first of all a very strong. Shqipëria është një mike dhe partner e fortë e NATO-s. Ajo bashkëpunon ngushtë me SBA-n dhe me partnerët e tjerë në një numër frontesh. Ne jemi të kënaqur që Shqipëria ka rënë dakord të bëhet mikpritëse e takimit ministerial për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Kjo ka një rëndësi për të gjithë, duke patur parasysh njoftimet lidhur me aktet në të cilat është angazhuar ISIS. Ne po punojmë gjithashtu në përpjekjet e përgjithshme rajonale lidhur me luftën kundër ISIS dhe bashkëpunimi i Shqipërisë si antare e koalicionit ka qenë absolutisht i rëndësishëm. Nga anë e tij, ministri Bushati, duke folur pas takimit në një intervistë për Zërin e Amerikës, tha se Shqipëria si një vend antar i NATO-s konsiderohet si një pikë referimi e SBA-s në Ballkan. Roli i Shqipërisë është një rol dinamik dhe konstruktiv në rajon. Është një vend avokat edhe për vendet e tjera të rajonit për të anëtarësuar NATO. Shqipëria dhe rajoni jon po kthehet në një rrip të rëndësishëm, do të thoja energjetik, për sigurinë e energjisë në Europën juglindore, por edhe për të siguruar atë diversifikimin e nevojshëm që ka nevojë tregu i Bashkimit Evropian. Shqipëria dhe SBA kanë nënshkruar të ashtuquajturën marrëveshje të partneritetit strategjik për një sër çështjesh që janë në fokus të diplomacisë ndërkombëtare.